Të nderuar President të Republikës së Serbisë, të nderuar Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, të respektuar përfaqësues të medias, të nderuar qytetarë, dua të falenderoj Edin dhe popullin shqiptar dhe qeverinë shqiptare për mikpritjen. Të gjithë ne ndihemi në shtëpi këtu, pavarësisht nëse jemi në Tiranë, në Shkup apo në Beograd. Sot është dita e fundit në detyrë e imja si kryeministri i Maqedonisë së Veriut dhe nderi e kënaqësia është e jashtëzakonshme që unë të marr pjesë drejt për drejtë të kontribuoj për zbatimin e misionit fisnik të Ballkanit të hapur si nisma. Qysh prej fillimit të nismës, unë dhe kolegët e mi, miqt e vëllezrit e mi, Aleksandër Vučići dhe Edi Rama, kemi nxjerrë në pa faktin se Ballkani i hapur është një proces autentik i përbashkët që ka nisur nga Shqipëria, Serbia, Maqedonia e Veriut, por po kështu i krijuar në përfitim të gjithë rajonit dhe i hapur për të gjitha vendet e rajonit. Të gjitha vendet që kanë mbetur në rajon kanë një ftesë të hapur, të qartë dhe të paekuivok për të bërë pjesë. Ne inkurajojmë të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor që të kontribuojnë së bashku në këtë fushë të përbashkët për të lidhur me njëri tjetrin, për të zhvilluar ekonomikisht mbi të gjitha, pa bariera, pa kufizime, për të qenë të lirë, për të përshtatur të gjithë të zhvillim për nevojat e njerëzve tanë. Ne kërkojmë kontribute, bëjmë thirrje që të ketë kontribute që nisma e Ballkanit të hapur të jetë nisma e Ballkanit Perëndimor që t'japi të mira, përfitime për të gjithë qytetarët tanë, për jetën e përditshme të tyre përmes një tregu të përbashkët të vetëm. Sot përballë qytetarëve të vendeve tona, përballë qytetarëve të rajonit tan, ne paraqesim hapa konkrete. Ne kemi nënshkruar marrëveshjen për ndërlidhjen e skemave të identifikimit elektronik të qytetarëve të Ballkanit Perëndimor, si edhe marrëveshjen për kushtet e qasjes së lirë në tregun e punës në Ballkanin Perëndimor. Me këto marrëveshje ne u kemi dhënë mundësi qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, të Shqipërisë dhe të Serbisë të kenë qasje në shërbimet elektronike dhe portalet kombëtare të tri vendeve përmes krijimit të identifikimit elektronik në kuadër të Ballkanit të hapur, me të cilin nisim zbatimin e një qasjeje të lehtë e të lirë në tregun e punës në të tri vendet. Kurdo që këto marrëveshje të ratifikohen nga parlamentet e tri vendeve, këta qytetarë do të kenë mundësinë që të lëvizin të punojnë lirisht në të tri vendet. Duke e bërë këtë ne lidhim së bashku burimet tona njerëzore, bën tregun ton më të madh dhe i lidhim ekonomitë me njëra tjetrën, duke u bërë më konkurrues, më të fortë e më të gatshëm për zhvillim të mëtejshëm. Ne lidhemi me qëllimin e qartë që njerëzit tanë të ndjejnë përfitimet e drejtë për drejta ekonomike nga të gjitha ato lehtësime që ne mundësojmë këtu. Kontributet dhe përfitimet do të ndihen nga mira familje në rajonin tonë për një kohë shumë të shkurtër. Natyrisht, kjo shënon dhe hapa të mëtejshëm të jashtëzakonshëm për europianizimin e vendeve tona dhe zbatimin e këtyre praktikave në vendet tona, sepse ne jemi Evropë. Dhe kur presidenti Vučić dhe kryeministri Rama së bashku me mua skicuam vizionin e Ballkanit të hapur, Ram dakord që të mos lejojmë bizotrimin e euroskepticizmit në vendet tona për shkak të dështimit politikave evropiane. Vlerat dhe idealet evropiane do të jenë gjithmonë më të mëdha, gjithmonë e më tërheqëse se sa administrata evropiane. Në këtë drejtim, Ballkani i hapur është një kontribut jashtëzakonshëm i vlerave dhe idealeve të mëdha të BE-s. Është një kontribut për rajonin që na sjell vetëm në një vend, më pranë BE-s vet. Kur BE-ja dështon, ne kemi detyrimin në mënyrë konstante të ndërmarrim nisma që europianizojnë rajonin dhe që sjellin një jetë më të mirë e më evropiane për qytetarët tanë. Brukseli mund të vendosë të ngadalësoj procesin për europianizimi dhe standardet evropiane në Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut e në Serbi, nuk duhet të presin e nuk duhet të ndalen. Marrëveshjet për qasjen e lirë në tregun e punës, mbështetur në parimin e BE-s, janë hapa konkrete të zbatimit të praktikave që zbaton vetë BE-ja.
Ne po zbatojmë një praktikë të zakont tashmë në BE, mbështetur në marrëveshjet që ata kanë midis vendeve anëtare.